apë asnjëherë LDK-ja nuk ka qenë, nuk besoj që ka qenë, s'paku nuk besoj që ka qenë, e bindun apo ka pas ndonjë indikacion se do të vjen koha një ditë që shpinë e bartë të qymë dverë dhe të kuqe. Asnjëherë nuk ka besu që do të ndërtohet e trileri frika nga thika të Amerika. Kjo ka ndodhë, zotni, kjo ka ndodhë, nuk kemi pse t'i shmangëri, kjo ka ndodhë. Që ka ndodhë? Ke marrë të drejten me qeverisë. Kur ti marrë të drejten me qeverisë, du të balafaqosh, du të shkosh atje. Atë i bje kështu. Ju trim po ikni, kurse tjetëri ju urt po shkon. Atë cilë është trimi? Ne flasim në kohën ku politika mbatet me veprime konkrete. Flasim jo pak më shumë për... I detyruhëm, sepse për formimin tim direkt ad hominem. Po, unë jam prej formimit i qendrës së djathtë, ashtu besoj edhe lista jonë, mirë, po, të them diçka. Kosova nuk e ka luksin që të mendoj se çfarë ideologjie, çfarë formimi kanë partitë politike. Pikrisht, pse ju, si LDK, me partitë e harxhuara tjera, e keni sjellur Kosovën në një buzë humnere, nga ku nuk mund të kritikojmë njëri tjetrin tash për ideologji. Çështja është emergjente. Ne jemi afruar me lëvizjen vetëvendosje, e cila është e qendrës së majt. Unë jam i qendrës së djathtë. A je djathtë? Po. Po më lejon tash unë të kryj, se unë të lejo aty? Edhe jemi jo rasti vetëm në histori, as i fundit, por mira rast të ka, kur ka bashkëpunimet të qendrës e djathtë, të qendrës e majtë, e unë po të them ty se nuk, Kosova nuk e ka luksin që të mendoj shumë në këtë kohë për ideologjit edhe për formimin e partive, për profilin e partive, sepse jo si parti të harxhuara e keni sjellur Kosovën buzë eksistencës. Entiteti Kosovë mes gushtit 2018 edhe mes qershorit 2020 ka qenë në rrezik. Në rrezik nuk mund të mendu nga kush? Nga çarqet e caktuar, çarqet e caktuara politike, nga planet për korrigjimin. Gjithçka ka dalur konkret, po posaçërisht eksponent e largu Amerikën. Eksponent apo më lejon me se mpyte a ka diçka konkret? Po debati mund të po e në atë rast po mund të bëjmë interaksion. Unë mendova që secili ka kohën e vet. Mes gushtit 2018 edhe qershorit 2020, eksponentet kryesor të korrigjimit të kufijve kanë folur vetë. Nuk ka nevojë më shumë fakte. Faktet flasin. Ish presidenti Hashim Thaçi që e ka shprej vetë planin e tij për rishikim e korrigjim kufish. Jo keni përkra këtë, edhe fati është që mrekullia ka ndodhur. Atë flasim pak, sepse edhe nuk e kemi shumë në të ashtu. Nuk deshta me hy, sepse janë një shembull konkret programi, për te demagogjisë. Po përse rikë shumë këto? Populizmi, në basi e i qendrë djaftë nuk të rinë bukër. Jo. Populizmi është të thjeshtë. E ka fizionomin e qartë, e ka dioptrinë e qartë, e ka mekanizmin e qartë. Merë të gjithë shembujt, janë të njëjtë, nuk ndryshojnë, vetëm kohë ndryshojnë. Imaginaj skenarin. Po flasim për një qeveri e cila ka shkëput marrëdhënie me një qeveri sot, që ushtari dhe ushtarja jo në FSK-s, sot bëhet pjesë e ushtrisë amerikane në mbrojtjen e paqes së botës. Po flasim këto nuk janë merita vetëm juat. Ku janë? Këto janë procese. Ju keni prish marrëdhënie. Këto janë procese. Absolutisht asnjë fakt nuk e keni. Edhe po flasim këto. Ju lutem përpiqeni të flesni me fakte, jo me percepcione. Është fakt. Po thua ka qenë fakt? Për jam mërtuar ta më thika atë? Ka qenë fakt? A ka qenë fakt? Metaforat nuk janë fakt. Ama rreziku i zhbërjes së entitetit Kosovë, si e njohim ne,
ka qenë fakt. A ju pëlqen juaj nga Izraeli? Ka qenë fakt. A ju pëlqen juaj nga Izraeli? Natyrisht na pëlqen juaj. Po ka ndodhur pikërisht nga ky kryeminist, pikërisht nga jamarrveshja për cilën e keni kundërshtuar. Atëherë pra. Atëherë a ke gabuar atëherë ku ki kur ki kundërshtuar apo ka bën tash vetëm? Jo, nuk janë këto, jo pe përmendë disa finalizime të cilat kanë përpjekje shumë vjeçare. Politika motet me veprime konkrete zotni. Politika nuk motet me demagogji dhe populizëm. Populizmi ka vetëm një detyrë. Nuk ka populizëm. Zhbërjen e çdo gjëje që është ndërtuar krimi i nuk ka fakte. Tashmë këtë ofertë zoti Gazhani, këtë ofertë ndryshimit që po e proklamoni, a mendoni se do ta përçafoj edhe një pjesë elektoratit të LDK-s pra prej nga bërën lista avjosës? Tashmë kemi parë edhe në teren, edhe nga matjet tona dhe nga takimet si individuale ashtu edhe grupore, edhe nga reagimet, nga komentet, nga shenjat që na vinë nga elektorati, se një pjesë e madhe e ish LDK-s do të na bashkangjitet në këtë vizion. Vetëm që strukturat nuk është që u janë bashkangjitur, eksponent të komuna me pak vetë që janë bërë bashkë. Mirë po, nëse shihni tubimet ku merr pjesë Vjosa, atëherë shihni. Por baza mund të jenë simpatizantë vetë vendosës, jo të energjin ka edhe takime vetëm Vjosa, edhe entuziazmi e pjesëmarrja është masovike. Ne po kemi çdo ditë këse takimesh, edhe pjesëmarrja, energjia, po edhe deklarimi se janë ish LDK e po bashkangjiten në iniciativën tonë, e cila tash është bashkë me listën vetë vendosjen, nuk po i ndajmë tani. Jo, sepse LDK ka thënë që fakti jeni shkri. Se cilë ka drejtën me deklaru, por ne kemi subjektivitetin e vetë. E shini edhe aty tek logot, është edhe një logo. Vetëm jo, kandidatet nga lista e bënë, jo edhe të tjera. Jo, ata s'ka nevoj, ata nuk ka nevoj. Mirë po për të treguar subjektivitetin ton, brenda trupit elektoral, ne kemi edhe... A mendoni zotë i shejo që mund t'ju marë elektorat lista Vjosa? Sigurisht që nëse dhe ta kishin këtë informacion, këta dhe t'ishin vetëm listë. Pikërisht nga kjo, është pëse në fund lidhë vëtë vendosit. Ti pëtësh të djathtit, e qendrës djath, një shtëpije politike, e cila është vetëmja, jo deklarativisht, po praktikisht dhe institucionalisht, pjesë e familjes partive popullore Evropiane, të kalojnë të një majtë. Kjo është absurdi. Se qëfar zgjedhje kanë bërë këta personale, unë, sinqerisht, nuk e diskutoj dhe nuk javë vetës asë një kredo të thëmë do të duaj apo nuk do të duaj. Është zgjedhje shumë personale, po sigurisht diçka. Elektorat i LDK-s është aqë mobilizuar, aqë trup bashkuar, sa që është një defekt që këta nuk e kanë kuptuar. Ai është, jo do mos dëshmërisht lidhen me liderin, sa kanë lidhen me shtëpin politike e cila quhet Lidha Demokratike e Kosovës, nga cila liria, pavarësia dhe demokracia vendit për bërë realitet. Vetëm që kjo shtëpi, vazhdimisht ka humbur zgjedhje viteve të fundit në Kosovë. Nga viti 2004 as një palë zgjedhje nuk i ka fituar. Kjo shtëpi dhe ka shënuar rënje të vazhdueshme. Edhe me po numrat është të mërshme, e këta vazhdojnë të quajnë me të njëjtën retorik shtëpinë e tyre, a është betonuar ish LDK-ja tek një klik e cila nuk ka asgjë të përbashkët me vizionin e rrugoves, me vizionin e etërve të demokracisë në Kosovë, nuk ka faktet, a keni diçka që mund të na tregoni çfar ka të përbashkët LDK-ja sot me LDK-n e formuar nga Rugova, Gani e etërve të demokracisë? Unë pa dashur. A mund të na tregoni fakte, jo percepcionet, lutna? Pa dashur që ta kthejnë personale. Jo, personale s'ka këtu përgjën. LDK-ja nuk është asë jotja, asë Isa Mustafës, asë këtu. Lejot lutëm dhe. Po. Dhe tash nga aja familje politike, ku ke shkuar, e kuptoj që e frimzu që ata t'ja për ndrejta dhe dëvishë të mua zjedhët në subjektin tjetë dhe ta zjedhët të leadershipin. Ti përkallan personale. Kjo është parti shtetë. Ti përkallan personale. Ti përkallan personale. Lidha Demokratike e Kosovës nuk ka leviz nga mardhanja me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Lidha Demokratike e Kosovës nuk ka leviz nga qasja asaj si parti e qendrës djallë, ku respekton ekonomia e lirë të tregut. Ka leviz, zote... Lidha Demokratike e Kosovës... Ka leviz të Mini Shengeni? Nuk ka leviz, po fletë për Mini Shengeni në që është në nënshkruar në Shtetet Bashkuara të Amerikës? Qatë Mini Shengeni ka kundështu më parë? Më falë, ne po flasim për... Ne po flasim për konsistencë ndrimave apo qka? Po, vetëm për... Jo, veç konsistencë në retorikë.
konsistenca juve qëndron vetëm në retorik, se ne jemi ish LDK. Vetëm që në këtë pikë, edhe vetvendosja ka lëvizur. E ka cilësuar të tërësisht pavlefshme marrëveshjen e Washingtonit. Tash po duhet po Eduard Roket konsistenca një njohje nga Izraeli. Në këtë rast joja nga Izraeli është një njohje, një njohje shumë e rëndësishme për Kosovën, që nga 2010 s'ka ndodhur diçka. Unë kuptoj joja nga Izraeli, edhe kjo është qendrim publik, nuk është kjo vetë qendrim. Po ka qenë ky ministri Hoti, ka qenë nga kjo LDK. Është nga ky LDK për LDK. Nga kjo qeverisë e LDK-s. Nga kjo qeverisë e ka ndodhur kjo. Tash, kërkon argumentin më afër vet. Një qeverisje ilegjitime. Një qeverisje që edhe me vendim kushtetueses dul. Tash, të kthejmë edhe diçka. Në themelët, gjithmonë të kthejmë. Jo, nuk mund të esni përpara. Ne këtu kemi dalur të tregojmë për ofertën. Jo, nuk kthejmë Rusia, po cigare. Tregojmë për ofertën. Jo, po cigare, ka Rusia, ne nuk kthejmë. Ne nuk kthejmë. Çfarë është kjo? Jo, ne nuk kthejmë nga Rusia. Çfarë është tregojmë? Çfarë është kjo? Faqosje. Qoftë populiste tipike, kjo është shkolla atje, nuk është shkolla demokracisë. Nga Rusia. Kjo është shkolla perëndimit. Shkolla e Kaj tregom çfarë është shkolla e perëndimit? Apo më tregon? Cila? Shkolla e perëndimit. Ajo. Komunikimi mirë. Sjellja mirë. Marrëdhënia qëndrueshme, respektimi të drejtave. Cilat nga këto iniciativa e Vjosa Osmanit ka të lashe, për cilat nga këto që i përmend? Vjosa Osmani nuk e shan zgjedhë këtu. Unë e shoh vetëvendosjen, Vjosa Osmani është në vetëvendosje. Me këtë respekt. Njerëzit do të thonë që nuk ekziston dielli. Jo. Vjosa Osmani ekziston, e ka qasjen e vet. Unë nuk kam asgjë me Vjosa Osmanin. Mirë po, Vjosa Osmani për mua është vetëvendosje. Unë nuk mund ta trajtoj ndryshe. Unë sinqerisht po ndihem keq në pozitën tonë se goxha problemi me na gjukët citohet, me qenë një qendrës djathtë, me drollë të majtë, në njëtën kohë Vjosa Osmani lista, atë janë tri pozicione. Të e vlerësoj shumë këtë qëndrueshmërinë tonë se si mund të ka më duhet. Mos kemi merak, ne jemi shumë mirë, ne po e takojmë çdo ditë këtë popull. Rezultatin e kena mi po me të 4-metin edhe s'mund të parashtrojmë. E kemi, me siguri e keni parë sondazhën që mbrëmë është publikuar edhe në kanal 10. Po, mesin e sondazhëve tjera. Dhe pra i bie që si pas sondazhët 51.8% pra Lëvizja Vendosur. Besoj që kështu do të jetë edhe. Po, shi, sondazhet janë sondazhe. Nuk mund të trajtojmë tash si 100% vërteta, po sondazhet kanë treguar në histori se janë bukur të sakta. Sondazhe ne po ashtojmë edhe matjet nga tereni, edhe entuziasmin për ndryshim, edhe gatishmërinë mes tjerash edhe të mërgatës për ndryshim. Ju e dini që mërgata në konstelacionin ku jemi në stadin zhvillimor ku jemi, mërgata është shumë rëndësishme për zhvillimin e Kosovës. Edhe sahar ka levize, ka pasur këso energjie mërgata, Kosovës i ka nërë ditë mirë. A i besoni ju, zotë Shqeje, këto sondazhe bukur lartë distancë me vendin e parë? Unë personalisht... LDK-ja pozicionohet me 17% Unë personalisht e vlerësoj punën e gjithë secilit, edhe atyre që i bëjnë sondazhet, edhe atyre që përkushtohen, edhe gjithë atyre djemë dhe vajzave që janë në teren, që i bëjnë matjet, po edhe atyre kompanive respektive. Mirë po ashtu, e kom një besim të jashtëzakonshëm nga takime që përkemi me strukturat tona, për cilat konsideroj se epilogu real do të dihet me 14 shkort. Dhe cilës e pasur do të jetë kjo epilog? Konsideroj që do të jetë shumë i mirë për lidhjen demokratike të Kosovës. Çfarë do të thotë mirë për LDK në zgjedhjet e 14 shkurtit? Çfarë pozicioni e kënaqë themi e pozitën e LDK-s? Ne jemi ngarë përfitore. Për vendin e parë. Përfitore. Ekipet si Lidha Demokratike e Kosovës nuk janë ngarë për të bërë gar, janë ngarë përfitore.